Reshqit të dendura shiu përfshin qytetin e Durrësit gjatë paradites së të mërkurës, pasi një ditë më parë, prezenca e erës ishte mjaft e fuqishme. Me njëherë shumë rrugë mbulua nga uji, por më problematike, situata u paraqit në kryqëzimin e stadiumit në lagjen me numër 18 të qytetit. Po kështu rruga kryesore e Shkozetit pra shkollës Olsi Lasko, pamje të cilat po ndiqni, është përmbytur e gjithë. Edhe rrugët lidhse në këtë zonë kanë qenë totalisht në ujë. Reshjet e shiut me intensitet të lartë me njëherë krijuan probleme në disa pjesë të qytetit, duke krijuar përmbytje dhe rallë të gjata automjetesh. Uji ka arritur shumë shpejt nivelin e trotuareve. Ditën e mërkurë, vendi ynë është ndikuar nga kushtet të paqëndrueshme atmosferike si rezultati kalimit të një fronti të ftohtë atmosferik shoqëruar me masa ajrore të lagështa me origjinë veri perëndimore.